sot ai e kuptoj se ja paska patur fajin Monika, që partia e Leshelisë ishte një shepeke kriminale, edhe sot kjo do na bëj partinë e Lirisë, por me statut të ri, dhe statut i ri nuk do ketë me 20% hajdutëri, po do ketë 10% hajdutëri, se me 20% dal kapoje. Kështu pra, po e ndërton partinë e Lirisë, avokat, Saliu, edhe Iliri bashkë, sepse të dy javun emrin partia e Lirisë. Avokat, ju e besoni që ka një përplasje, apo një, jo vetëm një përplasje midis Monikës dhe Ilir Metës, apo është vetëm një teatr? Sepse gjatë ditës dhjeshme Ilir Meta tha, është punuar dhe është bërë puç brenda partisë në nivellet larta, tha është tradhti, nuk është vetëm puç, tha, për të dezertuar punën e Ilir Metës dhe të partisë Lirisë, sepse kanë frikë nga forcimi kësaj partie. Dhe në anën tjetër tha edhe gjithashtu që tashmë nuk mund të ketë kjo parti dy koka, a ka një betejë reale midis Monika Kryemadhi dhe grupit saj dhe Ilir Metës, apo është thjesht një teatr, avokat? Ju si e shikoni? Është një ndarje nga shpëtimi i pasurive që kanë vjedhur. Është për çështje pasurie e gjitha? Monika, po e gjitha vetëm për këtë punë, do me thënë, a i tani po hiqet si kur ka konfliktet mëdha dhe ka pat tradhti nga Monika dhe nga disa të tjerë brenda LSI-s, me të cilit a i ka ndarë parat e pistat krimit, të cilit i ka bashkëpunëtor, të cilit ve u ka berë dhe paralajmërimin, që po folët, po u betë dëshmitar të mbrojtur nga spaku, do të psoni sepse do të anëzirë lakrat për rjedhoj. A i tani benë si kur dahet me ta, me qëllim që ata atë pjesë të majme që kanë marë nga pasurit që u ka dhenë Ilir Meta në gjaku i Shqipërisë dhe i Shqiptarve, ta mbajnë edhe Ilir Meta të mos ngjeret keq, ti meren, qarë mund ti meren gjitha ati pjesa e vetë, por a i e ka ruajtur se grupi armiqësor në Thojza që a i do shpalli, këta nuk janë grupi armiqësor, po janë grupi mi fort miqësor i ti, që do të kenë gjysmën e pasurive që do t'i arruajnë Ilir Metës dhe që t'i gëzoj ky mbasë burgut që do bëj dhe që e mendon jo kod gjatë burgimin e ti, përjedhoj do që t'i jetoj me to, t'i jetoj tamam si një sheik e kaluar sheiku të Dubaj. Mirë për i ka bërë e sapjet pa në gjinë, sepse nëse spak e ka venë përgjimë, në përgjim janë vend e gjithë organizata kriminale që kryeson ai, edhe ata deputet dhe ato deputete të cilat kanë transportuar parat e Ilir Metës në vendet të ndryshme, duke filluar na Qiprua, në Zvicër, Floriri posaçërisht, Floriri i Krabës, edhe pastaj në Angli, ku i kanë kthyer edhe në asete, ku i kanë kthyer edhe në pasuritë paluqme, pra lekte e vjedhura shqiptarve, dhe i gjithë ky grup, pra nuk do të shpëtoj vetë, lere me të shpëtoj Ilir Metën. Dhe ne do të shikojmë një teatr në datën 27 të partisë Lirisë, ku Ilir Meta do afroj vetëm ata që i afron Saliu, do më thënë ata të dyshimtit që e prunë Saliun faktikisht në pushtet, e prunë si agent të serbëve, dhe gjithani i vend pikë pyetje vetës tyre duke u futur edhe tek Ilir Meta, për turpin e tyre u futën dhe Ilir Meta, u futën pikërisht atër kur i ranë pëndët, atëre kur e mori ferra uratën, thjesht dhe vetëm për të marë turpin, thjesht dhe vetëm për të dekonspiruar që pas kanë qenë të hullët e anti-shqiptar të mdhenjë, në një kohë që ne i dinim se i kishim shqiptar, edhe këtu fusës, edhe atë zotrinë që i rinjtë aty në kra, dhe që ne e mendonim se ishte një ekonomist i mirë, po për 5 parat e qelbrat i lirit, a i rinjtë si një shtrigan i keqë sot aty, që gosht kishte në të ndenjura, me zi rinjtë, po rinjtë, si kurse të njëjtë në situatë, edhe me tjallin e Gaqoneshës, që vete edhe për të ndenjurat e Saliut, u fut i Saliut e Ilir Meta me urdhër, edhe i vajti edhe rria ty për turpin e ti, edhe duan këtë të mbajnë me paterica një kriminel ordiner,
sikurse është Ilir Meta, me gjithë këto paçavur lekje që i ka bërë Shqipërisë dhe i shqiptarve si hajdut por mbi të gjitha me diskreditimin që i ka bërë Shqipërisë dhe i shqiptarve, sepse mori postet më të larta dhe i mori një i marrosur, një njeri që i hipër në për palestra e në për hekura e në për portra e në për shtyllra korendi e në për mbaja shkëmbinjesh si kur të ishte një i dal nga spitali psikiatrik i Vlorës dhe jo si kur të ishte një kryetar shteti i Republikës së Shqipërisë. E këtu pikërisht, këtu që ndron ajo poshtërsia me madhe e ti dhe diskreditimi i madhë që i bën Shqipërisë dhe Shqiptarë. Avokat, ky është një truk i Ilir Metës për të marrë vëmendje apo ndjen vërtet presion psikologjik në këto momente? Ju si e shikoni? Duke qenë se edhe i keni ndjekur politikën apo sapi dhe keni qenë dhe vetë aktor në politikën shqiptare. Morë po të janë stisje që a i bënë, a i s'po le gurë për lëvizur. Vajti ndë një ka që kohë në Gjermani për të siguruar një raport mjekësor që e shistëmur me qëllim që të mos arrestohej, po të rinde maksimumin arrest shpije. Me që nuk i doli andej se Gjermani nuk të falë, nuk t'jep raport e falë, so Gjermani atere herdi këtu edhe filloj t'i lëpijesh e dirambës si kurse e t'gjuat dhe dijen mesajet që i jepte. Ato ishin mesajet dhe i thoshte e dirambës, më shpëto, banë me të bisedrën me këte, bisedrën me atë, se qa pala qoleku mund këtë bera i, qofte dhe me e dirambën, nuk do t'i vuaj Shqipria dhe Shqiptarët. Pa i përgjurkon të e dirambës shpëtim, avokat. Po do më zdo, deri aty arrinë, sa s'kisht nërmend vindën e Gjypt, para disa ditësh, me Monikën e ti, se me Monikën a i e paska të rathtaren më të madhe, e paska të nivellit lartë të rathtin, e mori me vrapa të edhe sajoj ustimi për në Gjypt, sepse mori vesh që do ikte në Gjermani në një mledhja atje Edi Rama, thjesht dhe vetëm për të atakuar në aeroportin e Rinasit, të ka jo dhoma e pritjes, edhe thjesht dhe vetëm sa të jepte një salutim, thjesht dhe vetëm për të thënë që më mbro, se jam në situatë vështirë, më mbro, sepse duan të më ven prangat. Është i pas skrupull në çdo lloj drejtimi, përjedhoi tani, ka zgjedhur këtë rrugën e hipjes në për shtylla e në për hekura e të tjera, thjesht dhe vetëm që të thotë që nuk jam mirë me ndërisht, edhe në këtë drejtim, do më thënë, edhe mjekët, kushdo mjekë që ta marri në dorë, me thënë të drejtën, janë veprime që nuk justifikohen, nuk mund të justifikohen, nuk mund të bëjë njëri normal ato, dhe me të vërtet vjen pikpyetje edhe për gjendjen e tij psikike. Kështu që është në hall të jashtëzakonshëm, edhe në këtë hall që është, ai po i përdor të gjitha llojet e mjeteve, të gjitha llojet e mjeteve, nuk ka lënë mjet pa përdorur deri më sot dhe nuk do lëri, ashtu sikurse nuk la mjet pa përdorur, nuk la akt barbar pa bërë për t'i vjedhur shqiptarët, për t'i grabitur ata. Mos harroni një gjë. 50 gurore në Shqipëri janë pasuritë Ilir Metës që u mori Shqipërisë dhe shqiptarëve. 50 gurore. Nuk 50 dhe ato ndodhen në Skrapar, tek Tomorri, tek mali i Zaloshnjës, në Dajt këtu mrapa, në Pogradec, në Korç e tjera me radhë. Dhe duhet ta dini dhe një gjë, në këto 50 gurore për llogarit Ilir Metës, se lekët i merr Ilir Meta me Monikën, lekët e këtyre guroreve, e fitimin e tyre, 7 vet kanë vdekur, atje në gurore janë vrarë duke punuar, 30 të tjerë kanë ngelur invalid përjetshëm në këto gurore, dhe ati nuk i dhimbset as gjaku që derdhet, edhe pse, se është i pas skrupull, si kurse është i pas skrupull, edhe Sali Berisha që s'pyeti për 26 vdekur e 300 invalidit të tjerë që i la atje në Gërdec, apo për 4 të vrarët edhe 10 tjerët tentativ vrasje aty në Bulevard, apo për 3.000 të vrarët atje në 1997-ën, dhe që si beri vetën, po i beri dhe me Ilir Metën, atëre ato vrasje dhe rëzimin e shtetit për firmat piramidale, sepse në ato firma piramidale, mi babzitrit babziturve, ishte Ilir Meta, më hajdut i hajdutve me bashkim Drizën, me shok, ishte
Ilir Meta në ato vjedhje makabër dhe që rëzuan shtetin dhe që e shkërmë. Me sa duket kemi përsëri një problem në lidhje Skype, jemi duke folur me avokatin Hidajet Beqiri, dashur miq. Në fakt po diskutojmë mbi çështjen apo luftën e re politike në Shqipëri, jo vetëm luftë politike, po avokat. E pra, në këtë situatë ende të presësh na Ilir Meta vërsulje, sulme kundër SPAK, fyerje nga më makabret, shpifje nga më të ultat e më të ndyra, që të tërë jemi këtu në Shqipëri dhe mua, do më thënë, me sinceritete më vjen turp me përgjigjen që i këthen Dumani. Sikur se din Shqipëria dhe Shqiptarët që Dumani s'ka si loj lidhje, që se ka parë kur në njerë me sy, me Goni Galin, që se është Dumani njëri që meret me skutra të tila e me sirleqet të tila, si që meret Ilir Meta dhe si që përzjen Ilir Meta, sa i përnë, kushërije avokat, të afërt bën edhe duman kriminelin vrasin. Avokat, a i thot pikërisht për t'ja përforcuar dhe për t'ja thënë qytetarve, reagimi dumanit ka qenë ky. Unë nuk e kam takuar kurrë Goni Gal, gjithçka është në media. Është në vazhën e akuzave të vazhdueshme të pa baza që bëhen për institucionin që unë drejtoj. Nuk kam pasur asnjë arsye për takuar me Goni Gal,